Jemi rikthyer në studio, do vazhdojmë bisedën për festivalin e komedisë që do mbahet shtunën në Pallatin e Kulturës ose Teatrin e Tetovës, ta quajmë kështu, sepse ende se kemi teatrin gati, ende do ta quajmë Shtëpi Kulture. Në fakt, Hasime Mishi Sopi për ndryshe është dhe drejtori i teatrit, nuk e di, a ke dalë diku në intervistë i prezantuar si drejtor apo jo? Se di. Jo, atëri vjet tash. Tua japim si harishin njerëzve, apo se... Po, godinën ende se ke, po edhe pak, besoj se ke qenë shumë i zëshëm në këtë drejtim. Kjo është shumë e bukur, no? Megjithatë, teatri është, funksionon, ka trupën e vetë rezidente, ka projektet e veta, tash së fundmi po përgatitni një projekt të ri të cilin do ta kemi besoj së shpejti. Po, në fillim qershori do jetë një shfaqje nga Butrin Pasha, regjisor nga Gjakova, me një tekst anglis, Anatomia e revolucionit, bazuar në veprën 13 Mike Bartlett, një autor angles, që flet për revolucionin, për protestën, për mospajtimin, për shumë çka. Për shumë çka. Në fakt, ne Butrin Pashën do ta kemi së shpejti, po ashtu edhe personin që merret me muzikën brenda, Adurin Grezden, kështu që me kënaqësi do t'i presim për të folur për detaje, pakës më shumë. Do ndalemi te festivali komedisë, ajo gëzim që the se është pjesa e vështirë organizimi. Pse e the kështu? Çfarë vështirësish ka? Po, çdo organizim ka ato sfidat e veta, edhe organizimi stand-upit ka atë pjesën e vetë organizative, cilën fatkeqësisht në vendin tonë ende nuk janë bashkë kushtet e duhura, edhe gjatë organizimit sigurisht që ka një pjesë e sfidës ngelet ende pjesa financiare. Po, gjithmonë ajo ngelet. Gjithmonë. Është sfiduese për shkak se stand-up festivali ka fillu si iniciativë sigurisht Sopit, edhe pastaj edhe unë jam bashkangjit, edhe ka fillu si vetë iniciativë ku nga dashuria jonë që ka e kemi për artin edhe për qytetin, për shoqërinë, për të bërë diçka ndryshe, diçka të mirë për njerëzit që ka e duan komedinë, që ka e duan stand-upin. E kemi fillu si ide fillimisht më herët e kemi pat kështu të organizime pak më të vogla në për restorante ose kafenet që ka na kanë ftu, po e kemi pas se ka interesime dhe hapësirat janë në për ato vende që kanë qenë të vogla, edhe para 3 viteve ka qenë edicioni i parë i stand-upit, ku vitin e parë ka qenë vetëm Sopi si pjesëmarrës në festival, edhe gjithashtu përcjellës ka qenë edhe këngëtari Shpëtim Mustafa. Pas suksesit që kemi pat vitin e parë, edhe pse ka qenë me vetë iniciative dhe vetëm me një mbështetje prej disa sponsorëve dhe shitjen e biletave, ne kemi pa të arsyeshme që këtë ta vazhdojmë vit për viti, edhe këtë vit është edicioni i tretë. Këtë vit për dallim prej vitit parë e kemi rrit edhe numrin e biletave? Jo, të ftuarve, aktorëve të cilët... Okej, të ftuarve, se mendova që e ftoni publikun. Publiku duhet paguaj biletë. Po, publiku duhet... Pastaj do t'i shfaqim do numra në këtu? Po. Ku mund të sigurojmë biletën? Blej bileta, po atë çka doja të them është se çdo vit kemi tentuar, domethënë, të rritemi edhe të ofrojmë si stand-up të kemi çdo vit ftuam plus prej vitit kalum, edhe këtë vit gjithashtu... Këtë vit se ndërpres realisht ideja ishte që ta bëjmë 2 net, do me thonë nga 5 stand-up komedian. Unë bashku me Gëzimin e kishim idenë që të ftojmë stand-up komedian nga gjithë treva shqiptare, nga Ulqini, nga Shqipëria, Kosova, Presheva edhe nga Maqedonia. Po fatkeqësisht nuk kemi mbështetjen e asnjë institucionit në Maqedoni, as të ministrisë, as të komunës, as të institucioneve tjera. Edhe ne rrezikuam ta bëjmë një natë, edhe pse nuk kishim asnjë lloj fondi. Sigurisht do i shohim me miq, me shok që spaku natën e parë, sepse kemi 4 artistë që vinë nga Kosova, duhet ne tu sigurojmë honorare, ushqimin, hotelin. Pastaj është salla e Pallatit Kulturës që duhet paguhet dhe është një kosto plus që shumë zërim, ndriçime dhe gjëra tjera. Edhe fatkeqësisht nuk arritëm ta bëjmë 2 net, po do insistojmë që vitin e ardhshëm spaku të jetë 2 net, domethënë nga 4 ose 5 stand-up komedian për natë. Këtë vit i kemi 4 të jashtëm edhe unë i brendshëm, domethënë 5,
Emrat ti përmendim, është edhe një vajzë në këtë përbërje, sepse vajzat shumë pak shquhen për stand-up-e. Është edhe atë një super stand-up komediane, Valina Murçolli, është, do me thonë, kudo që kemi qenë bashkë me Valinën, në Preshev, në Kamenic, në Gjilan, në Cyri, publiku, do me thonë, gjithmonë e pret me duar trokitje, e ka një humor... E njohin tashmë. Jo, edhe e ka një humor shumë të veçantë, edhe energjinë e ka shumë pozitive, edhe besoj njëjtën do e ketë edhe në të to. Pra ti përmendim emrat, disa prej tyre kanë bërë nga një video të shkurtër, regjia do na ndihmojë që të shfaqen pastaj. Me alfabet është Avni Shkodra i pari, edhe pse është nga Gjilani, mbi emrin e ka Shkodra, Kushtrim Qerimi gjithashtu nga Gjilani, është Valina Murçolli dhe është ish kryetari i komunës Prishtinës Shpend Ahmeti, që ka pas qef të bëj komedi. Ne e kemi pa në Gjilan, prandaj unë e kam ftuar në Tetov, në Gjilan ka qenë shumë i mirë. Mos ju del ndonjë tjetër më së ja? Nëse ju del ndonjë tjetër çanto pastaj. Jo, unë i thash Shpendit në Gjilan, madje kur dola në skenë, thash unë bëj stand-up komedi, po një ditë që s'do met stand-upi gjafus politikës, sepse ka njerëz që kanë qenë politik, kur s'u ka ecë politika e kanë fus stand-up. Kështu që kështu jemi barët, po. Sopine, do t'i shohim tani video të shkurtra që kanë bërë disa artistë, edhe jotja ishte e bukur se tha nëse nuk qeshni. Nëse nuk qeshni me lot. U akthejmë pare. A nëse qeshni 2 ditë të tërë bëheni, se për të po vitinashëm 2 ditë, pagujnë 2 bilete. Po, sigurisht. Se ndodh shumë shpesh njerëzit që kanë qeshnë atë në parë, qeshin edhe nesërmen, pas nesërmen. Nëse qeshin e në basë, po duhet të tërë plus shtetë. Atë regjia, nëse kemi gati videot e aktorve që kanë përgatitur për të lajmëruar stand-up komedin dhe numri aty ku mund siguroni biletat që tani. Të dhëna tjera, nëse ju interesojnë, kishit një numër aty, ose direkt Sopin e kontaktoni për detaje. Ka filluar shitja e biletave? Po, ka filluar që para 2 javësh. Si shkon, kush merret me biletat tani? Merret shkëlqimit, cilin e përshëndesim. Do me thënë ka pjesë, ka ende që rinë mbas një festival. Po, ende ka edhe disa tjerë që rinë mbas, sidomos shkëlqimi është shumë i rëndësishëm. Shkëlqim kush? Shkëlqim Nazifi, që është shoku jonë, që ka ardhur me vetë dëshirë për të na ndihmuar, edhe është bërë pjesë e ekipit. Po dita ditës duhet ekipi ende të shtohet, sepse shohim se disa sfida që dalin nuk i zgjidhin veç unë e Gëzimi, duhet edhe njerëz tjerë. Po unë mendoj se ka energji, me thënë përgjithësi në rrjetet sociale ka energji negative. Për stand-upet apo si? Jo, në përgjithësi. Mendova se për stand-upet. Jo, dhe ne duam ta... Meti se ka her pas here komente të tipit këtë gjë më duhet ta sqaroj, pastaj dalim prapë te pjesa organizative, te përmbajtja, te temat që caktohen, që i caktojnë aktorët që të merren, siç e the ti më herët kanë pas tematika libra, po si vjet e kam për bukën. Ka raste ku njerëzit dalin prej stand-up komedisë dhe thonë për shembull ishte shumë banal humori, kishte këtë mangësi, kishte atë mangësi, po flasim përgjithësi për stand-upet. Dhe me sa po lexoja atje për stand-upin, se nga vinte fjala stand-up, do me thonë thjesht ishte një aktor, një njeri që ri në këmbë para teje dhe bën humor, dhe me fjalë të tjera kishte pak më shumë liri shprehje se të gjitha zhanret tjera teatrore. Është një lloj zhanri sërish i teatrit, po që është më i lirë. Kështu që ti e dim për shembull se cili aktor çfarë tema trajton. A ndodh kështu me ju që e dim pak a shumë se çfarë tema trajtoni? Dhe a ndodh që të dilni jashtë limiteve të humorit? Do me thënë, unë zakonisht stand-upin kudo që e filloj me njerëzit që janë në sallë, me njerëzit që i njoh, edhe gjuj batuta me njerëzit në sallë. Gjithmonë ku e kam fillu ndoshta 3, 4, 5 minuta me njerëzit që janë në sallë, po duke ditur një farë limiti deri ku mund të shkojmë, sepse ende nuk e kemi një publik që na duron pafundësisht, do me thënë, unë e di ku është ai kufini ku edhe nuk i ofendojmë njerëzit, po edhe ata qeshin me atë që e themi ne. Ma herët doja të thoja se duke pa energji negative që është në përgjithësi në shoqëri, ne kemi marrë edhe për atë shkak iniciativë për ta pastru energji. Se ajo energji dikund duhet të shpërthejë dhe duhet të shkoj dikund, më mirë njerëzit vinë stand-up, edhe besoj 90 minuta ose 100 minuta, nuk e di tash fiks sa do të bëhen, do të qeshin, pastaj do të dalin, unë e di në edicionin e parë, gati 70% e publikut të cilët më njohin, më kanë thirrë në telefon, më kanë falenderu për mbrëmjen që kanë thonë ende kemi atë shijen e humorit. Po, tash e di çka duhet të thosh, paguni për 2 ditë 3 ditë. Po. Varsisht sa ju mban humori, apo efekti.
Do vazhdoj festivali që të mbahet Gëzim, apo jo? Ti ke qenë edhe, si me thonë, ke qenë pjesëmarrës detyrimisht që të shohësh mbrëmjet në të gjitha edicionet. Çfarë të bën të qeshësh më shumë në... Po të secili artist ka qenë edhe edicionet e kalume, ka atë stilin e tij, atë humorin e tij. Pa diskutim që të gjithë kanë vlerat e tyre dhe atë aftësinë që stand-upi për dallim ndoshta kjo pjesa komedi tingëllon kështu si me qenë komedi, po faktikisht aty brenda ka shumë thumba, ka ironi, satir, edhe ajo e bukura e stand-upit është atë që e tha pak më herët Sopi, që ndodh mbas publikut që është aty edhe në kohë reale krijohet diçka, domethënë aty për aty, edhe çka zakonisht domethënë ka edhe një pjesë ku ka nëpërmjet stand-upit thuhen dosende çka në formë proteste ose diçka çka në mënyra tjera ndoshta ngurojnë ti thonë, aty nëpërmjet stand-upit ti ke mundësi që të thuash disa sende çka ndoshta tregon për një fenomen negativ që duhet luftohet ose ku ta zom ka kaos të madh komunikacioni ose ka probleme në arsim ose në kulturë. Problemet e përditshmërisë që i shohim në lajme për shkak. Artistët nëpërmjet stand-upit, nëpërmjet aftësive tyre kanë mundësi që këtë ta përcjellin te publiku, po të njëjtën kohë edhe të përcjellin mesazhe. Për shembull, unë vjet kam thënë se Tetova i ka qenë më të kulturuar në rajon, sepse gjithë rinë shtrim para pallatit kulturë. Kemi qenë edhe intelektual që rinë shtrim para bibliotekës. Do me thonë, për ta thënë se qyteti ka qenë, duhet ta gjejmë një formë tjetër pak më satirike, edhe njerëzit qeshin pastaj e mendojnë se... Sopi gjithmonë me Sopin ne qeshim të gjithë, ka një sens të jashtëzakonshëm për humor, për gjetjet kështu si kjo puna e qenve, keme miliona pafundësisht. Edhe gjithmonë kur takon njerëz të citojnë një nga statuset, për shembull ku e kanë gjetë veten. Që për shembull çat citimin ta kisha bërë me parë. Do ishe milioner. Kur bëhet një stand-up, vështirësitë janë më të mëdha, sepse nuk ke regjisor, domethënë stand-upet në botë ku bëhen me shumë institucione mbrapa dhe shumë para, janë ndryshe, po ti duhet bësh një tekstin vet, duhet regjisorit të jesh vet, duhet gjithçka të mendosh vet, edhe gjithçka të dalësh të përballosh vet. Sigurisht është ti gjen financat vet, që ti paguajmë kolegët që i sjellin këtu, pak edhe ja vlen. Po, ja vlen shumë. Fund energjia që e marrim, domethënë kur kryhet stand-upi, domethënë javën e fundit i thash buqës ku shumë çoj ta organizoj këtë. Stres, vin, i kemi buxhetin, se kemi buxhetin, po pastaj kur kryhet stand-upi, energjinë që e marrim prej publikut, themi ja vlen. Padyshim edhe pas gjithë atyre peripecive dhe gjërave ndoshta stresuese që ndodhin, gjithmonë ja vlen. A ka shumë gjëra stresuese se non stop për stres folni? Ndërkohë që atna do jepni vetëm atë pjesën e bukur. Po, sikur ne jemi këtu për t'ju shërbyer juve, për t'ju argëtuar juve. Po, ne realisht çdo vit tentojmë mësojmë prej gabimeve të vjetshme. Gabimeve ose diçka që kemi harruar vitet e kaluara, tentojmë çdo vit përmirësohemi. Edhe këtë vit kemi filluar pak më herët me përgatitjet, edhe tash edhe eksperiencën e kemi bërë, dim më se çka është e nevojshme për ta realizuar një festival stand-upit. Fatmirësisht ka disa punë që vetë i bëjmë ne, siç e potencojmë këtë pjesën kreative, dizajnimin e posterit ose pjesë tjera, materiale tjera që janë kolaterale, promovimin, marketingun e asaj, kemi fat që e punojmë vetë atë punë, edhe kjo është një pjesë që realisht e mbulojmë vetë, pastaj pa diskutim influencën e madhe që ka Sopi në rrjetet sociale, po edhe pjesën tjetër, na ndihmon që të paktën këtë pjesën promovuese ta kemi. Faleminderit edhe juve si media që na keni ftuar, që sigurisht kjo është një mbështetje shumë e madhe për ne, që ata të cilët janë të interesuar të bashkohen atë natë në stand-up, të kenë mundësi domethënë të marrin informatat e nevojshme të cilat i shpalosët pak më herët. Edhe
Pjesa tjetër pastaj ka punë teknike, cilat bashkërisht edhe me një pjesë tjetër të stafit sigurisht që i bëjmë bashk, edhe mundohemi deri ditën e fundit, faktikisht jemi full të angazhuar që të paktën nga ana jonë të jetë gjithçka e mirë menduar edhe të dilni faqe parë në fund. Për ndryshe Tetova ka shumë publik gjithmonë. Këtë e thonë gjithë, e tha dhe Valina në atë videon. Të gjithë e thonë, sa do kudo këto që ishin pjesë videove. Ja, ta shpejt ishte filmi Pasaporta, premierën Tetove, dhe salla ishte plot. Çuditën, a? Madje po, çuditën se disa e kanë atë, sidomos njerëzit që jetojnë jashtë Maqedonisë, kur themi Tetova është në Maqedoni, mendojnë një qytet gjysëm shqiptar, gjysëm të tjerë, edhe pastaj kur vinë habitën se madje aktori që sa patriot jemi ne, sa shqiptar jemi ne. Aktori që lundën film tha, unë e di se e kam kalu kufinin, po nuk e pas kam kalu. Me cilën batut, ose të themi pjesë të sopit i qesh më shumë? Përveç statusës e vëndit. Qeshan e mua. Qeshan, me kë qeshin më shumë me kë? Po jo, në tash ma thuj se një kot madhe me sopin, kemi shumë vite që jemi miq, edhe rregullisht rrim bashk, po ka shumë batuta sopi që ka bëjmë për qesh, po ajo pjesa mu personalisht kam pëlqen më shumë është ajo pjesa ku sopi nëpërmjet humorit, nëpërmjet satirës, godet fenomenet e këqija që ka janë vendin ton, shoqërinë ton, problemet cilat i kemi, edhe kjo më ka bërë gjithmonë që tri afër sopit ose të kemë vlerësim maksimal për të, për shkak se gjithmonë është person, aktor i angazhuar që nuk e shikon vetëm veten e tij, po çdo herë shikon vendin, shoqërinë edhe gjithmonë ka vicataze kështu. E shton repertorin gjithmonë. Gëzimi e ka një pozitive se i merr pa pagesë. Po. Imagjino ti kishe me pagesë. Kishe vetë nga mëngjesi në darkë, Sofi. Neve do na bashkangjitet në emision edhe një tjetër protagonistik të festivali, bëhet fjalë për aktorin Avni Shkodra, por së pari do bëjmë një shkëputje publicitare dhe do kthehemi me të në linjë. Po kthehemi në pjesën e fundit, nuk di detaja çka na mbeten pa cekur, por sigurisht për mbajtjen e humorit, temat nëse janë të paracaktuara, nëse do bënim një krahasim në fakt ajo çfarë bëjnë në stand-up, përveç që luhet në këmbë deri në fund, mbase sopi më shumë gjan me kolumnat, për shembull që shkruajnë gazetarët, që është një zhanër i gazetarisë, por është sërish një diçka në cilën trajtohet një problematik nga ana e një gazetarit. Ju këtë bëni, po përmes një zhanri teatror që quhet stand-up. Nëse do kishim dashur fiks të dim se çfarë ne bëjmë me stand-upin. Temat i keni të caktuara, i paraqisni temat përpara se të mbahet festivali apo jo? Apo jeni të lirë, sepse jo, jemi të lirë, zakonisht ne shohim. E dini çfarë handës hana i publik? Po, do me thonë... Se parafërsisht njëjta, po. Po, unë i kam pas shumicën e kolegëve, do me thonë, jo rasisht e kam thirrë Valinën, Kushtrimin edhe Avninun edhe Shpendin, sepse i kam pa edhe e di, do me thonë, publikun Tetov deri ku e ka vinë e kuqe. Se kam pa edhe disa Shqipërisë, po e kalojnë atë vinë e kuqe që unë nuk kam guxim t'i ftoj në Tetov, se unë jam organizator dhe nuk du pastaj publikut dele dhe mos flet për anën pozitive stand-upit, po të kapet të ato batutat që megjithëse shumë private, unë gjithmonë them që po, është një zhanër që i lejon te kalimin e kufive, për ata që thonë që është humor banal, sepse stand-upet janë luajtur në për kafe, në për zona shumë, në për vende shumë private, si teatri që ngre shumë tema, do me thonë, shumë gjëra që nuk thohen andej këndej, mund t'i themin në teatr. Edhe nëse teatri i thot gjërat e zakonshme, atëherë nuk është teatr. Do me thonë, ne duhet ngrem disa pikpyetje që i ka shoqëria nëpërmjet teatrit, stand-upit, edhe stand-upi mendoj se është një farë lloj teatrit, nëse mund ta quajmë, që duhet ngre disa pikpyetje, pastaj mund t'i diskutojmë. Po t'jetë më i drejt për drejt dhe mund ta bëj edhe në formë interaktive. Keni interaktivitet me publikun? Po, madje para 2 vjetëve më duket ishte prezent edhe Ministri i Shëndetësisë, edhe unë gjithmonë gjuj batuta me njerëzit që janë sallë, edhe pastaj qeshim krejt bashkë. Edhe Ministri i Shëndetësisë tash ata jap një ide se si mund të filloj reforma e parë në shëndetësi.
edhe thash këtë ide ta jap free, do me thonë nuk duhet as të paguash as kur gjë, do me thonë reforma e parë thash në shëndetësi duhet filloj nga uniforma. Edhe u ndala një 2-3 sekonda edhe pastaj thash mërë vlla, xhepin shumë madhe kanë uniformat, kush i mbushën me pare, po kanë duhet ma të vogla pak që... Shumë, të zvoglat xhepi. Po, të zvoglat xhepi, se s'kanë qytetarët për t'i mbush. Edhe zakonisht kapem me publikun që i njoh, kur si njoh, pastaj... Besoj humorin e durojnë gjithë, apo jo Gzim? Është një thënie që thotë priftërinjt dhe zonjat nuk e duan shumë humorin, gratë nuk e duan shumë humorin, po s'është e vërtet kjo. Po, realisht, edhe nga vitet e kaluara e kam prit shumë mirë. Edhe këtë pjesën që ka e bon Sopi me disa njerëz që janë në publik aty, edhe ato batutat që ka i lishon, realisht e presin shumë mirë edhe atë që ka e tha Sopi, me thonë ka një humor, po me një dosë caktume që as nuk i ofendon, as nuk e kalon atë limitin, po në anën tjetër, nëpërmjet atyre e përcjell edhe atë mesazhin që ka. Po, gjithmonë ka një mesazh. Ka një mesazh, edhe atë që ka e përmendet pak më herët, tash eventi mbahet në Pallatin e Kulturës në Tetov, edhe ne nuk e kemi pa as të arsyeshme, po as nuk e dëshirojmë atë që ta limitojmë moshën, publikun. Moshën. S'ka do me thënë limit moshën. Edhe ka edhe shumë që ka janë 9-18 vjetë, shembull në zonët shkollave të mesme, çfarë deri tash janë paraqitur edhe kanë interesim. Prandaj për këtë arsye edhe ajo pjesa e humorit ka disa kufi ose limite se deri ku mund të shkohet. Publiku në Tetov përgjithësi është domethënë i edukuar edhe e pret shumë mirë stand-upin. Prandaj edhe nga vitet e kaluara besoj edhe këtë vit se me aktorët cilët janë prezent këtë vit, po për herë të parë domethënë atë çka e përmendi edhe Sopi, këtë vit është bashkangjitë edhe Shpent Ahmeti që publiku është shumë kurioz ta shohë një ish politikan i cili ka qenë 2 mandate kryetari i kryeqytetit Kosovës Prishtinës, prej kryetar Prishtinë tash në stand-up janë shumë kurioz edhe shpresoj që... Dikush më tha, a është vërtet ai Shpendi që ka qenë kryetar komune? A je sigur s'është? Thash shife edhe politikanë... Ta lëm enigmë. Jo, thash edhe politikanë gjatë gjithë kohës bëjnë stand-up, po nuk e di. Ne e dim se bëjmë stand-up. Ju i merrni shumë seriozisht. A do na lidhet Avni Shkodra apo jo? Nuk e di. Provojmë regjia ta lidhim Avni Shkodrën që... Ta provoj sepse unë i shkruajta edhe... Të shohim një mendim edhe prej tij se si... Ka qenë më herët në Tetov Avni? Po, ka qenë vitin e kaluar. Ka qenë krejt këto në Tetov, apo Sopi? Po, vitin e kaluar, plus këtë vit është shtu edhe Shpend. Të shohim nëse mund ta lidhim Avniun, nëse jo ne vazhdojmë e angazhojmë Sopin na tregojë ndonjë batut prej stand-upit. Ku i bën ti provat? Garant edhe herë natën që është bën prova, se kur je pa regjisor pak e vështirë dhe ti mendosh. Zakonisht teksti më vjen pas orës 2. E shkruan diku apo? Po, i shkruaj. Shumë me mbamendje e teston krejt. Vjet më ka ardhur një super ide në ora 2 ose 3 natës, edhe nuk u zgjova ta shkruaj, edhe në mëngjes nuk ishte, edhe pastaj shumë kohë jam mundu ta gjej idenë jo. Tash e kam gjet idenë edhe vazhdimisht kur më vijnë disa shtesat ajo ide, zgjohem sado që tjetë ora 2, 3, 4 e mëngjesit, t'i shkruaj dikun, vetëm sa të më kujtohet, pastaj e vazhdoj edhe se kam problem. Po zakonisht ideët vinë natën shumë vonë, ose në nxjerrin gjumin ideët, pastaj e vazhdojmë. I teston para dikujt Sopi për para se të lozësh një stand-up komedi? Po për shembull, fëmijët, gruaja, para kujt i teston? Kë ke njerit besueshëm që... me Gzimin shpesh i diskutojmë me shkëlqimin, po edhe... Kështu provë generale të kesh, tamam si shqepet një shfaqje. Bën provë generale apo jo? E ke atë natë, premierën, provë generale të gjitha në një. E bëj domethënë vetëm një matje se duhet ta kemi edhe punë minutazhe, zakonisht kur shkojmë në festivale të tjera kemi një farë timingu, domethënë që mos kalojmë mbi 20 minuta sepse jemi shumë veta e pastaj bëhet ndoshta 3 orë. Edhe veç timingun dua ta kontrolloj edhe ta bëj një provë që t'jem i rrjedhshëm në atë që them, mos kcej prej atje këtu edhe kaq. Me që të gjitha këto ndodhin live... Vera më thot, vajza ime e vogël, thot, babi ti nuk je i famshëm, hiq, dhe shofi shumë kur të rritëm, sa e famshme të bërë. E pa mirë, tash shpërlejo mirë babin, apo jo?
Besoj që në performanca live ndodhin edhe të papritura, apo jo, Gzim? Edhe në çështjet organizative, që mund të jenë për momentin shumë stresuese, ama mbas shumë qesharake. Po ka, çdo performancë live ka edhe mund të ketë kështu probleme teknike, mund të ketë edhe probleme organizative ndonjëherë, ka harru diçka, për shkak se ka shumë organizimi, ka shumë angazhime dhe ndodh që edhe neve ta harrojmë diçka ose prishet mikrofoni për shkak. Po, është normal, mund ta kthejmë mikrofonin, ta kërkojmë një mikrofon tjetër edhe të vazhdojmë. Mos e bëjmë. Po, se nuk është shfaqje teatrale që se kemi bë provë tash çfarë do bëjmë, domethënë është natyrshëm, mos i ngelim borxh. Festivalin do e filloj Shpëtim Mustafa me bendin, domethënë do ketë disa pika muzikore, pastaj do të vazhdojmë. Do të performojnë njëri pas tjetrit. Ka ndonjë renditje si do jenë apo jo? Apo cili të jetë më gati? Nuk e kemi caktuar. Sopi, më intereson edhe një pjesë, ju e dini se çfarë, domethënë është befasi për gjithë ju ajo performanca që do kenë, apo është një njëjta performancë që ka qenë edhe në Presheve dhe Jo, performanca ime është që kam përgatit tash, javës fundit, bile i thash Gzimit se neve na duhet vetëm një ide ku të kapemi, pastaj e zhvillojmë si tërsi. Nuk e kisha ide, domethënë deri para 10 ditësh s'kam pas një ide, se edhe nuk e di, thosha hajt se vinë, edhe më ka ardhur ideja, tash më thonë më duhet ndoshta edhe 2 ditë. Edhe gati, tamam, deri shtunën do jemi gati. Tema tjera që ke trajtuar, ke trajtuar qente ndacak? Shumë tema kam trajtuar. Shumë, do me thonë, ndrimin e emrit të Maqedonisë, kur u bë e Veriut, pastaj si lidhemi, shembull, Universiteti i Evropës Juklindore në Maqedoninë Veriore. Ose e lexova një afishe te Pallati i Kulturës, Oda ekonomike veri perëndimore e Maqedonisë Veriore organizon konferencë në Universitetin e Evropës Juklindore në Maqedoninë Veriore me temë Ballkani i hapur. Edhe dikush më tha për ktheja anglisht, tash çka shumë anglisht nuk di. Thonë kam trajtuar shumë tema, tash e kam gjetë temën e Bukës edhe ta zhvilloj edhe 2 ditë, edhe besoj që shtunën do jetë performanca gati. Diçka që na ka ngel pa përmendur, ndërkohë Avniut presion, apo Sopi merre telefonin presion Avniut? Na paraqitet këtu. Te pjesa organizative, diçka e rëndësishme që ndoshta duhet cekur dhe që unë ndoshta nuk e kisha parasysh. Unë jam lidh thot 7:20 tu i dëgjuja Avniu. Të përshëndesim Avni. Avnia mos ka regjia problem me Avni. Ndoshta mund mos ta kem dhënë numrin sakt, mos ta kem shënuar gjithmonë, ekziston rreziku që Avni unë e kemi në, do të thënë sakte pas kampanjë, jam shumë e lumtur. Avni, përshëndetje. Përshëndetje, apo dëgjohemi? Po, shumë mirë. Deri më tani ne kemi folur për pjesën organizative, kemi folur për temat, për shumë çka kemi folur, por akoma nuk kemi një njeri që të na thotë si kalon në Tetov kur vjen dhe bën një stand-up komedi. Dhe këtë gjë duhet na e tregosh ti, si ndihesh. Okej, unë e keshtu ju ngu, adin, po nuk mu isha mu lidhë me nuk dëpërtojsh atë jo, të me thonë prej orët 8:20 keshtu ju ngu, viq nuk i disha qa është të ndodhë. Më mirë, super, Tetova është shumë vend pozitiv. Është hera e tretë që po vjen në Tetov, një herë isha me stand-up performance në park, po në Pallat Rinis është atmosfera ma e mirë për shkak se ka ma shumë vëmendje edhe organizimi është ma profesional. Unë i kam falemnderu disa herë edhe Sopin edhe Gzimin për organizimin shumë profesional, se për me është një zhanër shumë i veçantë, është delikat edhe donë shumë vëmendje, edhe tepër mirë kemi kalu vitin e kalum. Të e përfshi edhe kontributin e Gzimit në aspektin vizual, edhe zërimin, se ka shumë rëndësi, zërimi, akustika, edhe për bezë vëq po pres me ardhë dhe mu knaqë, edhe ja kom nisë më përgadit, gjithë dhe jam tu përgadit kapake, edhe jam i sigur që për pjesën tem jam i sigur që kom e shku shumë. Nisi fushata politike këtu, jemi ma e mirë, cili do jeni ma bomba këshu? Jo, na nuk ka nevoj mu shtyme një tjetërën, viq mirë me kanë. Se cili me kanë mirë është në regull, atë. Po tash si shë i sinqert, apo jo zori. Avni, na intereson, çfarë teme do trajtosh ti?
Ma mirë me lanë befasi, e kisha lanë befasi, po më përgjithësi, unë kam e folë për diçka që na, si popull, si kam krenohemi, edhe më andej, mrenda këti totalit, gjej diçka që nuk jena bashkë mirë. Osa mirë me kënë shqiptarin, më së ndaj dërë që s'jena, s'osh qaq mirë, apo jo, gjithmonë. Aj patriotizmi, ja? Nuk o kesh me kanë në Gjermon. Gjithmonë është shumë mirë, po mujmë edhe ma mirë, këtë që kjo është e penca. Qëfar mendoni ju të dy, ta shti vem siklet këto dy gëzim, qëfar për performancën e njëri tjetrit? Me qka qeshni ma shumë të njëri tjetrit? Ti sopi me Avniu dhe Avniu me sopin? Nuk e di, Avniu e ka pas një fore me sheqerin kur i ka ranë laminat, edhe me atë foret Avnis kom qesh... E pëse që ka ndodhë? Që ka ndodhë? Nuk është për televizion, është për në sa. Bip, okej. Avnit, ti me qka qesh, veç e di se shumë e vështirë është me pastru, ma zani që të sen, po nejse. Avnit, ti me sopin me qka qesh ma shumë, po tregoni diçka për publik shumë. Hajde, Avnit. Po, tash s'pëdi me vequ diçka, po më përgjithësi, sopi e ka humorin sociopolitik edhe që është mjeshtria e stopit që mu më pëlqenë për shumë në dy qështje ose tri, është qasja intelektuale që e përqen përmes stand-upit, ai limiti ku nuk do të me kalu, atë na që shtojmë popullore, që është veni, do të me bo ku venin, edhe sopi asë njëherë, për shembull, kur u ka në Gilan, nuk është që i ka munu asë një pjestar të audiencës, se kjo është shumë ka rëndësi, se na si stand-upista duhet me ditë qëfar stand-upi me bo me një salë me 300 ullë, se qëfare me një salë me 1300 ullë, se qëfare me një lokal që i nxen veç 15 veta. E shumë shpesh, shumë stand-up komedian këto në ngatrojnë edhe mandej i shtinë siklet njerës, të dërë vjedhimisht edhe vetën e shtinë siklet. E këto në sopi din me nuhat shumë mirë, nështë ta përshkak edhe të edukatës vetë që e ka, po edhe stani tjetër është më pëlqen të sopi që me naj që edhe unë e kam është timingu. Din me prit publikun edhe mandej me bëhat punchline-in atë batutën ku njerës duhet me kesh, ose veç me pritje publiku keshin, se në stand-up është shumë e rëndësi koha. Tash për shembull në nal, ju la pak juve me menu koha, ai timingu kur ti e shef që publiku duhet me të ngu pak. Duhet me marrë ko me qesh, se mos po vdes në salë të qesh, edhe mos ande ju marrin hetuesi. Apo jo. Fakti që ju jeni një grup komedianësh që në hapësirat ku shkoni, mbarë shqiptare, qeshin me ju njëjtë, kjo i bie se kemi dramat të njëjta, apo jo? Kudo që jemi në shqiptare? Dramat të njëjta, problemet të njëjta? Apo jo? Kjo pyetje është për gëzimin. Për gëzimin është pyetja. Për gëzimin, po. Për gjithësim, në Balkan, ose të pjesa shqiptare, ka shumë pjesë që i kemi përbashta edhe problemet veçanërisht thuaj se janë njëjta, Kosovë, Maqedoni, veçanërisht kjo pjesa Kosovë, Maqedoni kemi lidhshmëri shumë madhe, ndoshta edhe për shkak se kemi lidhje... Për shembull, Avniu shpesh herë mendon se është shpirtetore. Po. Pse? Po se jemi shumë përafërt me shumë sende. Po. Jemi në minutat e fundit, 2 minutat e fundit, Avni, diçka që e kishem plan ta thuash dhe ndoshta që s'lam hapësirë deri më tani? Ibrahim, përgjithësi, menzi po pres më ardhën të tovë edhe me kalu tepër mirë, se edhe na si performancier kena nevoj me u shprej edhe me vazhdu performansat e mira. Të shtunën ka me konë performansa jam e parë me stand-up në vitin 2025, edhe sinqerisht po thom jam të përgatit atin mas mirë qysh unë di, edhe qysh kam ko, edhe për shpresoj që kanë me konë formë edhe kolegë të tjerë, edhe mandej mas koktejt,
me mujtë edhe me folë me audiencën, me shkëmbyn ai kritik, muhabet, se edhe ajo pjesë neve dhe audiencën na plotson. Dikush për shkakun mund mos me pas kjo art në diçka, edhe gjatë muhabetit mandej mas shfaqjes mund mu qartësu. Shumë shpesh edhe mu ndodh me këqyr në ai film, po mas filmit kam qef me diskutu me dikon se nështë më ka ik në ai detaj edhe muhabeti mas një aktivitetit artistik, mas një veprës të artit është plotësues. Reflektim. Faleminderit shumë për kohën që ndave Avni dhe të mirëpresim në Tetov. Faleminderit shumë juve, i përshëndes krejt teleshikues të Alsatit edhe shihemi këtu në Pallat Kulturës me shumë energji pozitive. Tonë sopi gzëm. Faleminderit. Faleminderit. Tonë kavni. Ju falenderoj për kohën, po ashtu edhe juve që keni ardhur në kohën kur Shkupi është shumë ngarkuar. Besojmë se këtë vit do jetë salla me shumë më shumë njerëz sepse kemi qenë në Alsat, vitin e kaluar nuk kemi qenë mysafir në Alsat, edhe ta shohim efektin edhe të emisionit. Do me thënë, jo vetëm tetovar, po kërqovar, kumanovar, patjetër. Gostivarli, çfarë kemi, gjitha qytetet në Maqedoni, Strugan, Dibran, gjitha jeni të mirëseardhur. Një orë jemi afër, kudo që rrotullohen. Por qesh ja vlen, sepse kemi nevojë të qeshim. Se gjithmonë ka vërejtje pse s'ka më shumë komedi, pse s'ka më shumë komedi. Hajde tani. Po, 2 orë qeshin. 2 orë. Po, me shumë pak parë. Me shumë pak parë. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit juve.